Jemi rikthyerësisht në studio dhe këtë herë me një tjetër të ftuar, me nën kryetarin pranë bashkisë Progradisë, zotin Bledi Çomat. Përshëndes. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Që pranuat ftesën. Kënaqësi që ndodhem në emision. Atëre, buxhetimi në kohë pandemie, le të themi, por do doja shumë që ta nisja me një pyetje nga turizmi. Sa ka qenë investimet për turizmin në këtë vit? Atëre, edhe pse në kohë pandemie. Të themi që pak a shumë çdo investim i bashkisë është i fokusuar dhe tek rritja e cilësisë të pushuesve. Dhe normalisht këto janë investimet e tërthorta që bën bashkia në qytetin e Pogradecit për të rritur pra numrin e pushuesve. Të themi rreth këtij fokusi ka qenë edhe pastërtia e qytetit, e cila është organizuar në një masë më të madhe këtë vit. Pra nëse deri para një viti pastrimi i qytetit bëhej vetëm në një pjesë të Pogradecit, tashmë ajo është shtrirë përgjatë gjithë bregut liçenor në mënyrë të përditshme, pra duke nisur nga lini dhe duke përfunduar në Tushemisht dhe po ashtu edhe njësit administrative të Mokrës apo Gorës pastrohen në mënyrë të vazhdueshme, por jo të përditshme sipas projektit. Ndërkohë që dhe investimet e tjera këtë kanë patur fokus, pra po themi sheshi të rëndafilave apo riparimi i disa zonave. Jo, por pak më vonë do t'i prekim dhe investimet e tjera. Po, jo, doja thoja që fokusi pra i këtyre investimeve çon që të kemi një turizëm më të mirëfillt, që gjithë pushuesit ndjehen mirë kur vinë në Pogradec, pra të shohin qytet të pastër dhe të mirë për të kaluar atë periudhën e pushimit. Lidhur dhe me projekt buxhetin, do doja që dorësit na i bënte gati dhe ta duke e parë bashkë dhe ta komentonim tek pika 8 ishte një pyetje le të themi, sepse ky është anketimi për buxhetin e bashkisë Pogradec të vitit 2021. Te pika 8 shohim që nga 20 ndryrjet e nevojshme që ka identifikuar bashkia e Pogradecit, ku ju thoni zgjidhni 4 deri në 5, të cilat janë më emergjentet. Çfarë do të ndodhë me 15 të tjera? A ka bashkia e Pogradecit një plan afatmesëm për ato 15 lagje të tjera? Atëherë, ky është momenti ku hartohet projekt buxheti për vitin 2021. Por dhe projekt buxheti afatmesëm për 3 vitet në vazhdim. Dhe normalisht në bazë të anketimeve ne parashikojmë investimet e vitit të ardhshëm, por dhe investimet në 3 vitet që do të vinë, për t'u dhënë zgjidhje themi të gjitha atyre kërkesave të qytetarëve. Por fokusi kryesor është që së pari të kemi një shpërndarje të barabartë të buxhetit, jo vetëm duke e centralizuar në qendër të Pogradecit, por duke e shpërndarë në të gjitha instituta administrative dhe të kapim ato pika të themi më të domosdoshme për banorët e bashkisë të madhe të Pogradecit, që pak a shumë ne i dim, kemi bërë dëgjesa me komunitetin, por mund na ketë shpëtuar do një nga vëmendja dhe pikërisht është kjo është ky moment dhe kjo anketë e cila ja u risjell në vëmendje qytetarëve dhe ata marrin pjesë në mënyrë të drejtë për drejtë pastaj për të bërë pjesë. Pra këto 4 ose 5 lagje do të zgjidheshin janë vetëm për vitin e parë? Dhe më pas 3 vitet e tjera do të jenë ato me afatmesëm për 15 lagjet e tjera? Jo, Pogradeci 5 lagje ka. Për më pikat, fat, pikat, po diskutojmë. Po, atëherë të themi që në varësi edhe të kërkesave, ato kanë dhe një vlerë monetare pastaj. Pra, anketohet. Normalisht për ato më të kërkuarat bëhet dhe vlera monetare dhe shpërndahet. Nëse do të ketë mundësi të bëhen dhe 7 pika në bazë të vlerës që kërkon, mund të arrijnë ato. Nëse të themi që se bashkia ka një buxhet të kufizuar, granti që vjen nga qeveria dhe të ardhurat. Pra, të dyja këto përbëjnë buxhetin e bashkisë. Në varësi të tyre, themi që nëse arrim një vit të suksesshëm financiar, mund edhe të rialokohet buxheti në fund të vitit dhe të shtohet dhe një pikë. Pra, në varësi të kërkesave dhe të fondeve miratohet dhe cila do të jetë. Patjetër që ato pika që mbeten do të jenë fokusin e bashkisë për vitet në vazhdim. Për vitet në vijim. Por si duhet ta kuptoj publiku tokfjalshin buxhetim me pjesëmarrjen dhe aerzaurum pjesëtori online këtë? Atëherë si duhet ta kuptoj gjithë publiku sepse duke marë parasysh, në qofë se fuset dhe një pyte tjetër, edhe moshën e tretë që jeton në Pogradec, pra se do të ashojnë të gjitha ta pytësorin në të? Ne jemi përpjekur të bëjmë të themi disa takime në fillim të muajt shtator, por edhe gjatë periudës së verës, me komunitetet të ndryshme, përveç se një sit administrative që janë organizuar 7 dëgjesa me njoftim, me kryepleqte njësive administrative, me koordinatorët e lagjeve të bashkisë,
por edhe me shoqata OIF. Ky moment tashmë nuk na lejon më të vazhdojmë këto grumbullime masive për shkak të pandemisë, pra ne nuk duam të rrezikojmë kursesi jetën e qytetarëve. Por të gjitha këto element bashkë, qoftë edhe ky emision, dhe gjerasin t'ju falenderoj që jeni kaq koherent, ky emision pra publik për buxhetimin, bën atë që të themi shumë qytetarë informohen dhe shprehin atë të themi mendimin dhe opinionin e tyre. Tu kemi dhënë ata që kanë shprehur opinionin e tyre në telefonata, ne kemi pasur temë emisioni të premten dhe unë më kohë do ta vlerësonim nëse do të na i kaloni këto shqetësime. Por doja të thoja që gjej rastin dhe nëpërmjet televizionit tuaj, ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve që të jenë pjesë e kësaj. Dhe ata të cilët nuk kanë mundësi, mund të drejtohen me shkrim themi bashkisë në sportelin e Adisës ku aplikojnë. Dhe të gjitha shqetësimet pra na paraqiten ne në kohë reale. Nuk është të thënë që plotësojmë vetëm formularin që ju keni shpërndarë në rrjetin social Facebook. Ne do të marrim për bazë çdo lloj sugjerimi me të gjitha mënyrat zyrtare që lejon ligji dhe mundëson kjo kohë, domethënë kjo situatë pandemie. Dhe pak më parë ju thatë që janë bërë edhe takime me nga 10, 7 takime nga 10 persona, pra dëgjesat publike janë zhvilluar. A nuk do të ishte më mirë që sërish të vazhdonin këto që mos bëja anketimi online, sepse ne nuk e dim në sa persona mund të ketë shkuar, a ka shkuar të gjithë banorët, ata që donin të ishin dhe pjesë e vendimarrjes? E kuptoj, por është vetë situata e pandemisë që nuk na e lejon një gjë të tillë. Me lëvizjet tona aktive ne kemi qenë prezent në të gjithë zonat e bashkisë, pra kryetari i bashkisë të themi ka qenë personalisht në të gjithë njësitë administrative dhe në lagjet e qytetit ku edhe po bëhen disa investime aktualisht për të parë mbarvajtjen e tyre, por edhe për të parë çfarë i mungon të themi qytetit ose çfarë ka nevojë më tepër qyteti. Por pa tjetër që një situatë normale është shumë efektive për të bërë një buxhet akoma më të mirë dhe të jep mundësinë e kontaktit me më tepër njerëz, kontakte sa më shumë të drejtë për drejta se aty arrin të kuptosh dhe shqetësimin, domethënë ka dhe emocion, për cilët dhe emocioni, kurse një anketë është e ftohtë, dakor, merr disa sugjerime, por apo është me emër mbi emër? Kam përshtypjen që mund të jenë të dy opsionet, por realisht merret një tjetër sektor me këtë pjesë, domethënë që në cilën nga sektorët aktual nuk u akordua fundi mjaftueshëm nga buxheti dhe ju keni asur në ju pak kënaqësi nga banorët lidhur dhe me sektorin? Shiko, të themi banorët pa tjetër që duan më të mirën për komunitetin e tyre dhe normalisht përballë është bashkia, të themi institucioni që pritet të zgjidhë një investim apo një rehabilitim apo një mirëmbajtje. Ndërkohë që jo të gjitha mund të zgjidhen me njëherë, por të themi që si viti parë i një mandati i cili ka qenë me dy momente të vështira, si që ishte tërmeti 28-29 nëndorit, i cili në një farë mënyrë pezulloi punën e përgjithshme të administratës, por edhe pandemia nga muaj mars deri në qershor administrata themi nuk bënte takime, ka qenë jo funksionale, ishin të pezulluara shumë procedura, pra nuk lejoi operimi në sistem elektronik, themi që ka qenë me gjithë këto probleme ka qenë një vit i mirë organizuar dhe që ka dhënë një sukses të themi në pamje të parë të bashkisë. Megjithatë mbetet qytetari për ta vlerësuar, pasi ne e shohim në mënyrën tonë, është qytetari pogradecari i cili do të vlerësojë punën. Patjetër, pas plotësimit automatik të pyetësorit, si e keni menduar vizibilitetin dhe konsultimin me publikun, do të them pas përfundimeve të pyetësorit? Pra në momentin që mbaron dhe afati, të gjithë kanë aplikuar ata që mundën, pra u futën tek anketimi i buxhetit të vitit 2021. Pastaj më pas si veprohet? Si vizibiliteti, pra sot e marrin vesh të gjithë banorët që ato kërkesat e tyre le të themi mund të plotësohen apo çfarë është kërkuar më shumë? Unë besoj që pas këtij momenti vjen renditja e rezultateve të anketimit dhe pastaj kalimi i rezultatit tek pjesa e teknikës, të cilët do ta përkthejnë çdo kërkesë në një vlerë të caktuar apo në një studim të caktuar. Dhe e thash, nëse do të kishim një rezultat anketimi dhe një mundësi për të bërë takime publike, do të ishte akoma më e mirë, pasi këtë rezultat anketës mund ta shprehnim atje dhe sërish ti rihnim situatat për të çuar atje ku duhet. Pse dua të them?
Në qofë se rendisim 4 apo 5 prioritete kryesore, njësit administrative me numër më të math popullësie, në këta anketim përfitojnë të themi nga numri popullësis për të kërkuar investim në njësin e tyre, ndërkoj që njësit më të vogla nuk përkthehen drejt në këtë investim, dhe kjo është mënyra që anketimi të themi e fokuson aty ku është numri më i madh i popullsisë, por ne duam ndryshe nga kjo situatë, të investojmë në mënyrë të barabartë në të gjitha njësitë që të gjithë ta ndjejnë veten pjesë të investimit të bashkisë. Kjo është të themi ajo mundësi e fizibilitet, po duke qenë përballë me njerëzit ja u shpjegon që dua të marr një shembull, një urë që po bëhet tash një komunitet fshati Zalltor në njësinë administrative proptisht, nuk ka patur rrugë kalimi. Po bëhen këmbët e urës, ky fshat është 3 minuta nga aksi Qukës Qafplotsh dhe nga fshati Golik, detyroi bënte 3 rrugë duke i rënë nga fshatrat e njësisë administrative Prenjas për të dalë këtu. Pra 3 rrugë me makinë për një urë. Tashmë jam duke u ndërtuar këmbët, kemi marrë premtimin për një urë të tipit Bel që do të vendoset aty dhe këta banor do të jenë në qytetin e Pogradecit 3 orë më shpejt nga sa vinin më parë. Por po ta lije si rezultati i anketimit të themi, shumë banor të tjerë të njësisë administrative proptisht do të kishin preferencat e tyre më të mëdhaja dhe banorët e Zalltoris, duke qenë një komunitet i vogël, nuk do të arrinin të dilnin në krye të preferimeve të themi. Por bashkia duke qenë pak të themi duke analizuar dhe pjesën emergjente, sa bën shumë fjalë shumë komponent. Shumë banor që kalonin lumin të themi, edhe për të shmangur edhe një risk, edhe një humbje jete të mundshme, ne u detyruam që intervenuam në këtë vend dhe ata banor besoj që së shpejti për në harkun e 3-4 muajve apo 6 muajve do të jenë me një rrugë dhe do të lidhen me qytetin e Pogradecit për gjysmore, pra nga 3 orë gjysmë që pra, siç e thatë edhe ju se ne kemi pasur telefonata nga Ondishti, ku thuhet se infrastruktura është shumë e keqe dhe ne jemi vetëm 20 familje dhe për këtë arsye nuk investohet në infrastrukturë. Pavarësisht se janë 20 familje, mund të investohet sërish duke marrë shkasëm që në një vend tjetër mund të ketë mbi 20 familje, mund të ketë 100 familje le të themi, pra nuk do fokusoheni gjithmonë atje ku ka më shumë banor. Por në të gjithë fshatrat dhe njësitë administrative po njësoj. Pra që edhe banorët jenë më të qetë që po është shumë e drejtë pyetja juaj dhe e këtij banorit të fshatit Ondisht. Ne prej një viti kemi ndryrë me mjetet e bashkisë në të gjitha rrugët rurale. Ka qenë së pari njësi administrative Velçan dhe Proptisht. Për të kaluar tashmë aktualisht po punohet në njësinë administrative Dardhas. Për herë të parë pas 30 vitësh automjeti shkon në fshatin Niç, Dërdush, Osnat, Stërkanj. Pasi nuk shkohen përpara me mjet, mund të shkoje në fshatrat Stropsk dhe Dardhas të kësaj njësi administrative dhe Grunjas. Pjesërisht aty është bërë një punë në Grunjas fillimisht dhe tashti janë hapur dhe janë të kalueshme të gjitha rrugët me makinë. Kuptohet të pa asfaltuara, po janë të mirëmbajtura me kanal Kullus. Tashmë fillon radha e njësisë administrative Trebinj, pasi mjetet aq janë, kërkon mjetet dhe ne do të fillojmë mirëmbajtjen dhe në këto fshatra patjetër. Në këtë zonë, më falni që ndërpres, ka të themi kemi gjetur shpeshherë mirëkuptimin dhe bashkëpunimin me firmat që operojnë, firmat e ndërtimit në rrugën Qukës Qafplosh dhe ato mirëmbajnë një pjesë të mirë të rrugës të fshatrave Podkozhan, të themi Trebinj, Pleshisht, Kalivaç, por ka dhe fshatra tjerë të thellë siç është Selca dhe Oshteça apo Ondishti, Çezmat nga ana tjetër dhe Dunica që kërkojnë një ndërhyrje dhe ne jemi duke planifikuar që Dunica mjetet... ka 30 vjet, domethënë që nuk ka asnjë lloj investimi. Atje është investuar 2 herë në rrugë. Kemi janë 130 familje. Po, Dunica është një fshat relativisht i madh. Në atë njësi, mund të themi që është ndër fshatrat më të mëdhenj të njësisë administrative Trebinj dhe me njerëz punëtor i fokusuar tek bujësia dhe tek blegtoria, por që ka nevojë emergjente për ndërhyrje në rrugë, është e vërtetë. Se mos ndriçimi, thon pasi kanë dhe fëmijë të vegjël dhe nuk dalin dot pas diteve ti marrin nga shkolla apo ti çon në shkollë. Pak më vonë kur tym konkretisht tek termat, unë do të shpjegoj që ndriçimi vitin 2021 është një lajm që tashmë mund ta bëjmë publik, është bërë një studim
do të shkoj në çdo fshat, edhe në fshatin më të largët. Pra, do të ndriçohen njësoj si në qytet edhe në fshat, me një ndriçim shumë të mirë, shumë cilësor, por me harxhim të ulët. Pra, teknologjia e re na jep mundësi që të bëjmë një investim shumë të mirë në ndriçim, dhe vetëm nga kursimi i energjisë që bëjmë me këtë aktualen që paguajmë, ne të shlyejmë investimin e bërdhëm. Edhe për ujë në mokër, pra do të jetë mundësia që të paktën këtë vit të krijohet një rjet që ujë të shkojë në mokër. Kryetari i bashkisë në themi gjatë fushatës së vetë elektorale ka patur tre premtime kryesore, ka qenë ujësjellësat, ujë pishëm, ndriçimi dhe rrugët. Atëherë tashti aktualisht që flasim, jemi para një investimi ku në 12 fshatra të njësive administrative veçante proptisht po punohet për implementimin e projektit të ujit të pishëm, pra ka nisur uji i pishëm, po pritet financimi i fshatrave Rodokal Poshtë, Rodokal Sipër, dhe me njëherë kalojmë me studimin pra të ujësjellësit për njësitë administrative Trebin, Dardhas, Çerav. Pasi të përfundoj studimi, po them që brenda vitit 2021, e gjithë mokra do të ketë ujë të pishëm 24 orë. Ndërkohë që ndriçimi do të bëhet shumë shpejt realitet, pra në arkun e një periudhe, themi deri në pranverë apo në fillim të verës, do të jetë i realizuar komplet ndriçimi në qytet dhe në fshat me cilësi të njëjtë kudo. Faktori kryesor dhe me zërin më të madh në buxhet mbeten rrugët rurale, pra asfaltimi tyre. Bashkia po punon për tre projekte, atë nga Goliku deri në Velçan, është njëra, pra që ka dy njësit më të mëdha administrative të Proptishtit dhe të Velçanit, për të kaluar më pas nga Trebinja deri në Shënmaren. Këtu ka një të themi dualizim nga specialistët e fushës për të kaluar nga fshati Dunica apo nga rruga aktuale, pra ku do të kaloj rruga, dhe së fundmi është rruga që çon nga Dardhasi deri në Niç. Pra këto janë tre projekte. Janë tre projekte madhore, por të cilat të themi në një farë mënyre bashkia nuk mund t'i zgjidhë me financimin e vet, ose mund t'i zgjidhë pjesërisht, dhe këtu do aplikojmë pranë qeverisë, pra duhen fonde nga qeveria, duhet mbështetje. Të shpresojmë që së shpejti do të kemi një nisje të punë. Jo vetëm për rrugët rurale, por edhe rrugët që ndodhen pra në qytet. Mos harojmë sepse kemi Gani-Jomçanin që ka shumë kohë që ankohet desërisht. Se dima ka një përgjigje edhe për ata. Shumë herë janë ankuar, madje ne kemi dëgjuar te Zëra ku thuhet se tek lagja 2 që është prish rruga dhe po ri asfaltohet sërish, ato plloça thonë që do shkojnë te Gani-Jomçani, nuk e dim sa e vërtetë është. Jo, unë dua t'ju bëj një shpjegim. Rruga Gani-Jomçani pra tashmë ka një projekt të miratuar dhe të deleguar për atë zonë. Po. Një fond, më fal, të miratuar dhe deleguar për atë investim, diku tek 50-55 milion lekë të reja për rehabilitimin e të gjithë objektit dhe të fasadave, ndërkohë që po shikohet dhe për ri asfaltim. Pra, brenda vitit 2021, kjo lagje do të shndërohet totalisht për të kthyer në një lagje të rëndësishme të Pogradecit, do të marrë investimin që se ka marrë asnjëherë. Sa besim duhet të kenë banorët që jam shumë e sigurt që dhe po na ndjekin tani? Pasi mezi po e prisin edhe që ju të ishit në studio të jepni një sqarim. Është e vërtetë kjo. Atëherë unë dua të nis të flas me projekte konkrete që ka bashkia tashmë në zbatim dhe pastaj çfarë parashikohet për vitin në vijim, dhe kjo themi që në një farë mënyrë duhet i bëj banorët ose do t'i bëj banorët të besojnë për ato projektet e bashkisë. Dua ta nis me rrugën e Mokrës dhe të Kabashit. Pra ato zona nuk kanë parë ndonjëherë beton, asfalt, ndriçim në jetën e tyre, dhe tashmë ndodhemi para një realiteti ku ato zona kanë filluar të shndërohen, dhe unë gjej rastin që t'ju bëj thirrje banorëve të komuniteteve që jetojnë në zonat ku janë duke u bërë investime apo ku do të bëhen investime, për të lejuar punonjësit e bashkisë apo të firmave të ndërtimit cilat do të operojnë ato zona të punojnë të qetë, të hapin pak ato garde, se ne tentojmë në një farë mënyre për të ngushtuar rrugën para shtëpive tona, por ajo bëhet për të mirën tonë. Nesër do të ketë nevojë
nuk e urojmë kur, por mund të duhet kaloj një zjarë fikse, një ambulans, dhe dakord në një kohë, në një situatë normale, në pranverë, atje mund të kaloj makina, po flasim kur të ketë rreshje dëbore në dimër, kur mund të ketë një ngric, do të jetë shumë e vështirë. Pra, në të gjitha këto raste, ne duhet të ndihmojmë me zhvillimin e projektit, duke u tërhequr pak në pronat tona, por duke lejuar për komunitetin e përbashkët një situatë më të mirë. E njëta situatë është edhe me mbajtjen e kafshëve në qytet, në zonat e banuara. Ligjërisht nuk lejohet mbajtja në qytet e kafshëve, apo dhe në fshat në zonat e banuara. Pra ka një distancë, të themi, largësie, e cila duhet respektuar për të bërë këtë gjë. Të gjithë banorëve ju bithirje që të bëjnë të mundur, pasi të themi një farë mënyre, prishin jetesën e përbashkët të komunitetit. Dhe pas të themi rehabilitimit të zonës, do të ketë inspektoriate që do të dalin për të verifikuar këto situata dhe do të shkojmë deri tek aplikimi i gjobave. Për të mos arritur aty ne të gjithë bashkë duhet të gjejmë mundësinë. Pra do të ketë dhe gjoba. Po patjetër. Në rast mosbindje, le të themi. Në rast mosbindje, po ne të shpresojmë që nuk do të arrim këtë dhe kjo do të jetë zgjidhja e fundit, por të gjithë banorët të gjejnë gjuhën, duke edhe bashkia duke qenë pranë tyre për të mundësuar një situatë ku të mbajnë kafsh në një zonë të larguar, të themi, nga zona e banuar urbane. Dua të kaloj me disa projekte që janë duke nisur dhe duke u zbatuar. Fshati Blac i njësisë administrative Çerav nuk ka ekzistuar në artën topografike të kadastrave shqiptare apo të zyrës regjistrimit pasurive të paluajtshme. Këta banor, në mos gaboj, një pjesë e Podkozhanit, Kalivaçit dhe Piskupati, kanë patur probleme madhore për posedimin e pronës që e kanë marrë me 7501 apo dhe me trashëgim për ta tjetërsuar, për ta shitur pasi nuk janë të regjistruara. Tashmë ka nisur projekti i regjistrimit të tokës dhe të shtëpive fillestare në këto zona. Dhe besoj që në arkun kohor të 6 muajve këta banor do të kenë të regjistruara pronat e tyre në mënyrë që ti tjetërsojnë, ti dhurojnë, ti trashëgojnë tek familjarët dhe të fëmijët e tyre. Për të vazhduar me disa projekte të themi në qytet, të cilat do të ndjehen më njëherë sapo të miratohet buxheti, duke filluar së pari me procedurat e prokurimit për të vazhduar më pas me zbatimin në teren të tyre. Projektet kryesore të cilat kanë dalë edhe nga dëgjesat, por edhe nga ato që ne kemi konkluduar, dua ta nis me qytetin. Ato të ndahen në dy grupe pra investimet, në investimet të bashkisë dhe në investimet të qeverisë shqiptare, po me aplikimin e bashkisë. Banorët janë e dieni, domethënë që këto ndahen në fondet e qeverisë dhe në fondet e bashkisë, që data ata dinë se çfarë të kërkojnë. Patjetër që janë e dieni dhe normalisht kur nis një investim vendoset dhe organi i cili e zhvillon atë, bashkia apo gradec apo agjenci të tjera, të cilat kanë këtë fokus. Aktualisht jemi duke parë një investim në hyrje të qytetit, pra ajo pjesa tek ura e peshkatarve Enkelana, Unaza, ka patur një rëshqitje toke dhe një rrezik për shumë familje. Ka patur shumë kohë në fakt, ajo është bërë shumë herë ankesë dhe nga televizori sot shtatë është bërë shumë herë kronik. Dhe më në fund thanë të gjithë. Në fund nisi investimi dhe do të bashkohet ajo pjesa e mbetur prej 1 kilometër më pak është, themi rreth 500 metër nga përfundimi i tunelit deri tek hyrja e qytetit, pra me të njëjtën mënyrë ose me të njëjtin projekt siç është ajo rruga më përpara. Ndërkohë që zgjidhet dhe problemi banorëve tek kalaja, të cilët rrezikonin shembjen e shtëpive të tyre. Hyrja e qytetit gjithashtu do të marrë një tjetër projekt të rëndësishëm në vitin që vjen, i cili do të nisë më njëherë, pra me nisjen e vitit. Ajo bën fjalë për rikualifikimin e trekëndshit nga hyrja e qytetit deri tek lumi. Po. Komplet bllokun e banesave në këtë trekëndësh dhe kam shtypin dhe asfaltimin pra e rrugës të lumit. Për të vazhduar pastaj me një të themi investim tjetër madhor i cili nis në linë
Pra, projekti Lungo Gjollit me... Në fakt, ka disa kohë që është premtuar Lungo Gjollit. Ai është një projekt i cili tashmë ka ecur shumë në fazën e tij dhe është duke u përfunduar projekti. Normalisht që zjatja e tij nga fillimi deri në nisjen e investimit ndodh për shkak të marrëveshjes së dy shteteve, pasi financohet nga KFV-ja gjermane dhe ratifikohet nga Parlamenti Shqiptar marrëveshja para se të kalojë në investim konkret, bëhet dhe shpërndarja e fondeve. Po gradeci të themi që është përfituesi rreth 20 milion eurove nga ky projekt. Një pjesë e këtij investimi do të shtrihet në fshatin Linë, pra do të ketë një pedonale, rregullim të banesave, rikualifikim për të kaluar pastaj Lungo Gjoli që nis nga hyrja e qytetit dhe përfundon në Tushemisht, por deri në Tushemisht do jetë. Së bashku me këtë ne mendojmë që të implementojmë edhe rikualifikimin e fasadave të dy rrugëve kryesore, Kajo Karafili dhe Reshit Çollaku. Po. Pra të kemi një qytet të bukur edhe estetikisht, por mbase nëse do të teproj fondi dhe për një investim në zonën tradicionale pogradecare, siç është ajo e rrugës Nain Frashëri dhe Topleci. Për të përfunduar pra, dhe për të patur një qytet, të themi, vërtet të këndshëm dhe polifunksional. Dua të vazhdoj një njësit administrative, është parashikuar investim në secilë njësi, ku përveç ujësielcave cilët i cekën, edhe ndriçimin në fakt. Edhe ndriçimin që i quajmë do të jenë, e thash do të jenë në çdo fshat, do të ketë ndriçim i cili do të prekë shumë shpejt. Nuk e di, ka filluar investimin në fshatin Gështenjas, kishte rreth 2 vjet që ankohej, është bërë mbi 3 herë kronik. Kemi folur dhe me administratorin e Insis Buçimas, me Alfonso Dashin, ku ka thënë se brenda 2 muajsh do të jetë gati ndriçimi infrastruktura, kanalizimet komplet në fshatin Gështenjas. A jeni në dieni, mund të kenë filluar? Atëre, investim aktual në njësinë administrative Buçimas ka qenë derdhja e ujrave të zeza, pra kanalizimet e ujrave të zeza në fshatin Guras. Këto një pjesë e mirë e tyre derdheshin në lagunën e Drilonit dhe për këtë arsye ne e pa më të domosdoshme që së pari të mbronim ambientin, duke patur parasysh që dhe liçeni ka hyrë në UNESCO dhe mbrohet nga UNESCO, dhe duke qenë të themi të rizikuar në situatë, ne kemi implementuar këtë projekt i cili është financuar nga Akumi, Agjencia Kombëtare e Ujrave, pra dhe të themi është drejt përfundimit, mos ka përfunduar pra zhvillimi i këtij projekti. Ndërkohë që pa tjetër që është duke u parë mundësia për disa fshatra cilët aktualisht kanalizimet e tyre pra nuk shkojnë në kolektorin e shumë kanë hapur edhe mbrapa septike, po për ta parë dhe jemi optimist që dhe këtë investim ne do ta fitojmë, të themi, nga qeveria shqiptare. Pra nuk kanë nisur ende. Nuk kanë nisur. Sepse edhe në fshatin Vërdov është i njëjti problem me ujrat e zeza. Pra shumë kohë më parë janë bërë disa investime, por tani sërish ujrat e zeza. Presojmë që shumë shpejt do ta kemi edhe këtë projekt aktiv. Ndërkohë që ndriçimi e thash, brenda vitit 2021 do të jetë në të gjithë zonën njësoj. Pra do të kemi një bashki pra në të gjithë qytetin, le të themi, me gjithë njësitë. Jo, bashkinë e madhe, me gjithë njësitë administrative, nuk përjashtohet. Dua të kaloj tek investimi i rëndësishëm që është duke u zhvilluar në njësinë administrative Udënisht, ujësielci i fshatit Udënisht dhe Mëmëlish, pra këta banor të cilët nuk kanë patur ujë të pishëm tashmë, së shpejti do të shijojnë në shpinën e tyre, po është duke u zhvilluar, ka nisur projekti. Do të vazhdoj tek një projekt i rëndësishëm që pritet të nisë në fillim të vitit tjetër, bëhet fjalë për dy nga fshatrat më të mëdha të insisë administrative Proptisht, dy rodokale, Rodokal Si, Rodokal Poshtë, ku përfiton dhe Omezhi, do të asfaltohet rruga prapë, është duke u planifikuar sistemimi dhe asfaltimi i rrugës Rodokal, nga Letova në Rodokal, pra. Për të vazhduar me një projekt tjetër i cili të radhë kalojmë në ekstremin tjetër, në njësinë administrative Çerav, aty parashikohet asfaltimi dhe kualifikimi i qendrës të fshatit, sistemimi pra, asfalti është amortizuar prej kohësh aty në atë zonë dhe besoj që dhe ky investim nisë në fillimin e vitit 2021, pra për të patur një zonë të plotë. Komuna Buçimas është futur në, është të themi, është trajtuar nga bashkia si një njësi administrative e rëndësishme të veçantë. Ajo bashkë me qytetin fokusin kryesor duhet ta ketë te turizmi dhe te agroturizmi.
Dhe për këtë arsye është menduar që të organizohet një projekt i plot për këtë njësi administrative. Na ka rezultuar në anketim një rrugë e cila nis nga qendra e njësisë administrative Buçimas në drejtim të Drilonit, rruga e Lumit, del afër Drilonit. Besoj që në qoftë se do të kemi mundësi, po nuk duam ta premtojmë, duhet të jemi realistë në ato çka do themi, do të mundohemi ta financojmë dhe këtë rrugë. Pra ajo aktualisht është me bajt nga buxheti i bashkisë. Ndërkohë që qyteti pritet të ketë edhe një projekt tjetër këtu pra në lagjen të ku jemi aktualisht mbi televizionin Sot 7 tek projekti Çaprazit është një pjesë e papërfunduar e projektit që ka qenë vitin e parë, disa familje aty nuk arrin të dalin. Problem, po. Pjesë e para do të sistemohet, por edhe një pjesë këtu tek shkolla Kolkoci. Po. Ku do të rikualifikohet edhe ajo zonë. Dhe dua të them që me ndërmarrjen e punëve publike të bashkisë pastaj do të operohet që në asnjë lagje të pogradecit të mos ketë dalje në balt, por ose në trotuar ose në asfalt. Pra do të kemi një qytet të denjë për turistët, për turizëm. Tjetër pasi, nëse ne kemi një infrastrukturë shumë të mirë, nëse ne çdo gjë na ecën shumë mirë këtu në qytetin tonë, kemi një ndriçim shumë të mirë, edhe turistët, pse jo mos e preferonin dhe më shumë. Ka ndodhur një rast me një gazetarin në televizionin tonë, disa kohë më parë kur kishte marr bashkëshortin e tij dhe të shkonte ti tregonte Toplecin, se çfarë ishte lagja e Toplecit dhe shumë banor ishin mbledhur aty dhe kishin dalë me fleshin e telefonit sepse nuk ishte ndriçim. Pra, si mund të vinte një turist tjetër dhe ta shikonte, sepse vjen një turist sot, mos shkoni atje, nuk ka ndriçim, nuk ka infrastrukturë, është balë këthe andej, por në bashkinë e Pogradecit, realisht, ka persona që dalin në teren dhe shohin jo vetëm në qytet, por në të gjitha njësitë administrative dhe shohin se ku çalon problemi ose ku është vështirësia. Përveç administratorëve dhe stafit i cili e ka për detyrë daljen në teren, kuptohet, ne shpeshherë edhe tek faqja e bashkisë kemi bërë thirrje që banorët, por dhe stafi bashkisë të kenë një lidhje ndërvepruese midis tyre. Dhe për këtë arsye, çdo lagje të qytetit ka një koordinator komuniteti, i cili mbledh shqetësimet e banorëve dhe i përcjell në institucion. Edhe anasjelltas pra bën një bashkëveprim. Këta koordinator ndodhen dhe sipas të shpërndarë dhe në njësitë administrative. Njësitë administrative Buçimas ka dy, ndërkohë që pjesa tjetër kanë secila njësitë administrative ka një koordinator në komunitet. Kjo strukturë lindi e nevojshme gjatë kohës së pandemisë, pasi ne nuk themi gjetëm ose nuk kishim informacion të plotë për familjet e varfra të qytetit. Dhe gjatë kohës së pandemisë shumë familje të cilat në një farë mënyrë mund të ishin në punë, mund ta kishin humbur punën e tyre të përkohshme dhe ishin pa mundësi të themi për të ushqyer apo për të dalë në teren, kishin njerëz të pamundur, pensionistë të vetmuar, pikërisht grupin e vullnetarëve. Po, ngritëm një grup vullnetarësh, po më vonë e përkthyem me një strukturë të mirëfillt në bashki, e cila mori kontakte me këto komunitete dhe ja u shpërndante vullnetarëve pastaj për të bërë ato shërbimet e nevojshme. Tashmë kjo strukturë ka detyrë veç asaj dhe për cilën e të gjitha problematikave të komuniteteve. Pra ka persona që dalin në lagje ose në shkojnë në fshatra, ne të themi, dhe shikojnë ku qëndron problemi apo ka dhe banorë që ankohen pa pasur dhe banorët një frikë. Shumë banorë që janë mendim ekonomike apo me kemp dhe nuk dalin të ngrenzarin për problematikat që kanë në lagjen e tyre pasi kanë frikë dhe shprehen. Nuk dalim që të shprehemi ne sepse mos na heqin kempin apo ndihmën ekonomike. Nuk ndodh ai fakt, ata janë banorë të këtij komuniteti. Ju bëj thirrje që të dalin të shprehen lirshëm për shqetësimet dhe për mendimet që kanë dhe në qoftë se për këtë shkak do të cënohet dikush, të jeni të bindur që nuk do të tolerohet nga kryetari i bashkisë së pari, por dhe nga ne pjesa e stafit një sjellje e tillë. Ajo është një e drejtë të cilën e fiton apo e humbet për shkak të një statusi të caktuar, i cili është varfëria, dhe askush nuk duhet që të luaj me një situatë financiare të një familje në vështirësi. Pra ata banor, në mënyrën e duhur,
të ligjshme, duhet të dalin të shprehin mendimet e tyre. Në qëfë se do riktheshim sërish tek sektorët e bashkis Pogradeca, ka sektor, do me të në aktualisht në bashkin e Pogradecës që e ka bugjetin zero, naturisht duke përjashtuar pagat dhe sigurimet shoqërore të tyre? Shiko, duhet të kaloj po, ka sektor të tilë, për shumëllë është drejtoria e bujqësis, po? E cila në një farë mënyrë është një drejtori e cila të themi bën përcjelljen e dokumentacionit deri para pak kohësh të shpërndarjes së tokave pranë zyrës të regjistrimit, këshillon banorët e njësive administrative në lidhje me probleme që ata kanë me bujqësin, apo procedura për dhënien e tokës me qera prapë ndiqet nga kjo drejtori, pra kjo drejtori edhe lëvizjet që bën të themi në njësitë administrative i bën me mjetin e administratës të bashkisë dhe si rjedhoi nuk ka nevojë për një zë të veçantë në buxhet. Investimet e kësaj drejtorie, për shembull, që shtrihen në fushën e bujqësisë, si bën ose ndërmarrja e punëve publike pranë bashkisë, pra pastrimin e një kanali apo investimin në një kanal kullus, kështu që kjo bashki nuk ka nevojë për një fond të veçantë. Dhe si rjedhoi ka vetëm fondin e pagave dhe të sigurimeve. Po vitin tjetër do të ketë sërish ndonjë sektor që mund ta ketë buxhetin zero, nëse po kush mund të jetë sërish sektori i bujqësisë? Sektor tjetër, pra në varësinë time që nuk ka buxhet të themi investimesh, është auditi i brendshëm, i cili ka tre punonjës, ata auditojnë punën e punonjësve të bashkisë dhe informojnë kryetarin e bashkisë mbi mbarvajtjen e punës, pra është një sektor i cili sërisht nuk kryen investime. Drejtoria juridike po ashtu është një sektor i cili bën procedura, por nuk ka nevojë për një buxhet të veçantë të vetin. Ajo operon pra mbi punën e punonjësve të saj, por nuk kryen investime. Këto janë pra, ndërkohë që drejtorit që kanë një buxhet të themi të mirëfillt, janë drejtoria e ndërmarrjes së punëve publike, pra drejtoria e punëve publike, ajo e gjelbërimit, e cila ka nevojë për investime të tjera, apo drejtori të tjera pranë bashkisë. Ndërkohë që po marr një shembull edhe drejtoria e taksave, po, për këtë vit do të ketë një buxhet relativisht të vogël për mirëmbajtjen e sistemit të taksave. Pra, për të themi kompjuterizimin e këtij sistemi, që të mos lihet vend për abuzim në asnjë lloj mënyre. Pra, çdo gjë të kalojë në një server qendror i cili do të jetë i mirëmbajtur nga një procesor përkatës, domethënë kjo është ideja. Edhe në momentet që ka nevojë të themi për investime të tilla, patjetër që ju delegohet një fond. Kjo është. Atëherë, që të rikthehemi sërish tek Olsi tek fotoja, që ne kishim më pak më parë tek anketimi. Të gjithë ata që nuk mundet, pra të gjithë ata që po na ndjekin, të gjithë atyre që nuk e kanë parë pranëritjen Facebook, që është një anketim që duhet të plotësojnë, duhet të adresohen tam tek Adisa? Po. Dhe të shkojnë atje dhe të plotësojnë, pra mund ta ndihmojnë ato që të mund të plotësojnë këtë formular ose dhe me mund t'i thonë dhe gojarisht shënime dhe punojnë se t'atje pranë bashkisë do t'i mbajnë shënim, apo t'i paraqesin në një fletë të shkrojtur me adresën konkrete ku ndodhet. Që shpashin dhe ata ankesën e tyre, pra të shkojnë atje. Deri kur e kanë afatin? Por, pra kur mund të shkojnë, kur duhet të shkojnë, që dhe ata të jenë vendimarës? Të themi që kjo javë do t'jetë java determinante, pasi ne shumë shpejt duhet të kalojmë në miratimin e buxhetit dhe normalisht çdo sugjerim, çdo mendim duhet shfaqur para datës së mbledhjes së Këshillit Bashkiak. Unë ju falenderoj shumë dhe në fakt pa dashur që të flas keq apo pa dashur të ofendoj askënd, shumë telefonues për planet e 2021-shit kanë thënë që mos janë sërish nga ato premtimet elektorale. Jo, nuk janë premtime. Pra ku duhet ta gjejnë besimin? Nuk janë premtime elektorale, besimin duhet ta gjejnë tek investimet konkrete që janë bërë, duhet të shkojmë të shohim rrugën e Mokrës dhe të Kabashit dhe të krijojmë bindjen që viti që vjen do të jetë viti i zhvillimit të lagjes së tyre, duhet të shkojnë tek hyrja e qytetit, duhet besimi është tek pastërtia e qytetit, besimi është tek
parku tek ish ferma, më falni, e qytetit Lagjania, ku edhe pjesë e mbetur u rehabilitua, apo në çdo cep tek shëtitoria, tek rruga para vilave, tek plazhi i Uçkave, pra ky është ajo çka ne në qendër të qytetit tek sheshi Trëndafilave, a më falni harova të citoj dhe një investim i cili nisë së shpejti Odeoni qytetit, pra shndërimi amfiteatri Odeoni. Ai ishte një projekt shumë i bukur, në fakt ne po e prisnim në shtator. Procedurat ishin të tilla, të cilat bën zgjatjen e këtij procesi, por tashmë ai proces do të nisë, është çështje e ditësh fillimi punimeve dhe të gjithë këto projekte do të bëjnë që qytetarët të prekin shumë shpejt një pjesë të mirë të tyre, cilat pra janë. Pra të kenë besim dhe të prekin besim. Dhe sërish e prekshme do të jetë për banorët e Udhënishtit dhe të Mëmëlishtit kur të mbushin ujin nga çezmat e reja në shtëpitë e tyre, ashtu dhe për ndriçimin, pra këto nuk janë premtime elektorale, këto do të jenë premtime të shikueshme, të prekshme dhe të ndjeshme në komunitet. Ne ju urojmë shumë suksese dhe shpresojmë që viti 2021 të na gjej plot me projektet që ju sapo thatë, me projektet të realizuara. Ju falenderoj që ishit dhe pjesë e emisionit. Faleminderit.